Kjønnlinje base, jeg er pedagog på Universitetet i Kristall Kort. Jeg planter i feministikets klinik, vidt i par. Jeg har studier, jeg har studimet til 8 vjeçare dhe til shkollës mesme në Kort. Jeg har lindu në Kort dhe banoj në Kort. Gjithashtu kam studuar në Universitetin e Korçës në degën e infermjeris, studimet 3 vjet e gjysmë. Më pas kam filluar punë si pedagog në Universitetin e Korçës, pranë degës infermjeris dhe vazhdoj të jem dhe aktualisht të punoj pranë këtij universiteti. Gjatë kësaj periude kam studuar në Gjenevë të Zvicrës, në degën pedagogji për adultët, në shkollën Le Bon Secours Zvicër, studimet të cilat i mbarova me rezultatet mira. Dhe pas kësaj kam studuar, kam bërë një master në Francë, në Paris, në Institutin e Lartë të Kuadrëve Shëndetësorë. Në Zvicër kam studuar në shkollën Le Bon Secours, që ishte një shkollë infermjerie, e cila kishte edhe degën e pedagogjisë për adultët, për shkollat e infermjerisë, pra profili gjithmonë ishte profili infermier. Në këtë shkollë studiova në mënyrë jo të vazhdueshme, duke kryer kurse cikle studimi 3 mujore. Më pas kthehesha përsëri në Shqipëri, ku bënim dhe aplikimin e praktikës profesionale në shkollën ku unë punonja. Kjo vazhdovi për një periudhë gati 3 vjeçare, dhe më pas në shkollën e Zvicrës bëra dhe stazhin, ku bëra dhënien e orëve të mësimit me tema të ndryshme, kuptohet të karakterit dhe të profilit për studentët e infermjerisë, të cilën e mbarova me sukses. Unë banoja në qytetin universitar, pra në qendrës universitare të shkollës Le Bon Secours në Zvicër, në Gjenevë. Eksperienca atje ishte shumë lloshme, e gjithanshme. Ishte një eksperiencë jo vetëm nga ana profesionale, por edhe një eksperiencë kulturore me studentë të komësive të ndryshme. Unë isha me studentë të tjerë shqiptarë, pra ishim një grup, ku ne u munduam të ofronim eksperiencën dhe kulturën tonë. Gjithmonë duke përfituar shumë nga kultura zviceriane. Gjeneva ishte një qytet multinacional dhe kjo gjena afrovi shumë dhe nga ana njerëzore që kishte të bënte me profesionin e infermierit. Tema që unë zgjodha në mbrojtjen e temës diplomës në Gjenevë ishte praktika infermierore dhe stazhi studentëve infermier pranë spitaleve. Kjo ishte një temë të cilën unë e formulova në aspektin teorik, gjithashtu dhe në aspektin praktik, duke ju referuar stazhit dhe praktikës që bënin infermierët në shkollën tonë këtu në Shqipëri dhe në Korçë. Temën e përfundova me sukses, që në etapën e parë të saj, dhe e veçanta ishte sepse pati një përballje midis eksperiencës zviceriane, që ishte shumë më lartë nga ana teorike, dhe eksperiencës tonë si shqiptar, që kishin një realizim të suksesshëm të praktikës infermierore në spital. Unë studiova në Gjenevë, ku ishte një zonë frankofone, kështu që e kisha të nevojshme të përgatitesha edhe në gjuhën franke, të cilën e zotëronja që para se të shkonja në Zvicër, por paralelisht me studimet që kryeva aty, bëra dhe kursin e gjuhës franke, dhe këta e kryeva në një institut që njiheshe ndërkombëtarisht, në institutin Viktor Ebner, që është,
të cilin e mbrojta gjuhën me sukses dhe dola shumë mirë, më thënë niveli master dhe aty arrita. Pas studimeve në Zvicër, vazhdova një master shkencor me 120 kredite në Francë, në Institutin e Lartë të Kuadrove Shëndetësor në Paris, i cili ishte i inkuadruar në pranë kryqit kuq francez. Bursën që unë fitova e fitova nga Komuniteti Evropian dhe u bazua në një konkurim prej 600 vetash në Francë, nga të cilë fituan vetëm 40. Ndër këta 40, isha dhe unë i vetëmi nga Shqipëria, ndërsa 39 të tjerë ishin të komësisë franceze. Drejtimet kryesore të shkollës në Francë, Institutit të Lartë Kuadrove Shëndetësor, ishin së pari pedagogjia, pra aspekti përgatitja nga ana pedagogjike. Ishte projekti dhe kualifikimi shkencor, ose studime shkencore. Ishte aspekti i organizimit dhe i punës në ekip, dhe aspekti ose profili i drejtimit dhe organizimit të institucioneve shëndetësore. Të gjitha këto më ndihmuan në vazhdimin e projektit që kishte nisur që në Zvicër nga shkolla Le Bon Secours me mbështetjen e Komunitetit Evropian dhe në plotësimin e karrierës time nga ana profesionale me këtë master shkencor, i cili përfundoi me sukses. Dhe tema që unë zgjodha ishte vlerësimi formues i studentëve infermier. Të gjitha arritjet më shërbyen për një ngritje nga ana profesionale, të cilat arritjet cilat unë i ve në zbatim aktualisht gjatë punës time të përditshme në Universitetin Kristal. Dhe gjithashtu krahasimi kulturave zviceriane, franceze dhe shqiptare më përmirëson aspektin njerëzor të profesionit që unë kam zgjedhur.